Në kuadër të ditëve Erasmus Plus 2021, Universiteti Ismençe Mali Vlorë organizoi sot aktivitetin e panairit të projekteve, ku siguroi edhe një vitrinë të projekteve Erasmus Plus në zbatim nga Universiteti Ismail Shemali. Qëllimi kryesor i këtij panairi ishte promovimi dhe përhapja e aktiviteteve, qëllimeve dhe rezultateve të projekteve për të sillë së bashku të rinj, qytetarët, media dhe aktorët lokal dhe për të siguruar angazhimin e tyre në zbatimin e projekteve si dhe për të rritur ndërgjegjësimin e komunitetit në lidhje me përfitimet dhe ndikimin e madh të këtyre projekteve drejt përmbushjes së nevojave të komunitetit. Përshëndetje, mirëdita të dashur student, të nderuar profesor. Faleminderit që keni ardhur në këtë aktivitet të organizuar nga Universiteti Ismail Qemali. Ky aktivitet nuk është gjë tjetër veç se një vitrinë dhe një ekspozitë e atyre se çfarë kemi arritur si Universiteti Ismail Qemali për implementimin e projekteve Erasmus Plus. Është një vitrinë e këtyre projekteve Erasmus Plus për vitin 2021. Dhe qëllimi i këtij projekti nuk është gjë tjetër veç se të paraqesim para opinionit, para vetvetes, të gjitha veprimtaritë në kuadër të këtyre të zbatimit të këtyre projekteve, në kuadër të partneriteteve me universitetet e huaja europiane edhe më gjerë, të paraqesim qëllimet që kemi arritur, të paraqesim dhe të bëjmë prezente para jush edhe opinionit e medjave, të gjitha përfitimet që ka patur universiteti dhe partnerët lokal në raport me këto projekte. Sigurisht që ne jemi krenar, sepse kemi realizuar një produkt pune jashtëzakonisht të madh, dhe në këtë rast unë dua të falenderoj të gjithë pedagogët që kanë aplikuar, profesorët, do të thënë të gjitha fakulteteve, të gjitha departamenteve që kanë aplikuar, kanë krijuar partneritete të fuqishme me 21 universitete europiane dhe jam krenar dhe i falenderoj nga zemra për atë që kanë realizuar, për orët e vështira që kanë punuar, për mundimin e përditshëm për të arritur në këtë objektiv që kemi realizuar. Ajo që dëshiroj të them që është e rëndësishme është që Universiteti Ismail Qemali për vitin 2021 është duke realizuar 19 projekte në të cilat ne jemi partner, ndërsa në 2 projekte jemi lider. Madje kemi realizuar që të jemi lider në një projekt të përgatitur nga Departamenti i Gjuhëve të Huaja, Jean Monnet, në të cilën Universiteti është lider dhe është duke realizuar një produkt të madh pune, duke patur edhe benefite të jashtëzakonshme në fushën e këtij projekti është duke realizuar në fushën e mësimdhënies së gjuhëve të huaja në kontekstin evropian. Gjithashtu dhe në një projekt tjetër jemi lider dhe në projektin tjetër me akronimin SESC, në të cilën thelbi i këtij projekti është për një qytet inteligjent me energji inteligjente. Ajo që është shumë e rëndësishme për të theksuar është që në kuadër të këtyre projekteve kanë përfituar mobilitet rreth 200 pedagog, rreth 120 student, dhe kjo na bën krenar, jo vetëm që na bën krenar, por na vë dhe para detyrash të mëdha që në projektet e ardhshme të vitit 2022 të jemi më të vëmendshëm dhe të kemi produkt akoma edhe më të madh. Sigurisht që në ambientin që është përgatitur, ju mund të shikoni, mund të pyesni dhe mund të gjeni të gjithë informacionin e duhur për këtë gjë, në mënyrë që të informohemi, sepse në fund të fundit qëllimi kryesor i kësaj vitrine dhe i kësaj ekspozite është që të informohemi njëri tjetrin, të informohemi mediat, opinionin publik, biznesin, institucionet lokale, institucionet qendrore, në mënyrë që të krijojmë rrjete dhe partneritete në mënyrë që të përfitojmë të gjithë. Krahas projekteve të financuar prej programit Erasmus Plus, në këtë aktivitet ishin pjesë edhe projekte të financuara
prej programeve si IPA, Adrione të tjerë.